Ky motor uji i cili po bën manovra të rrezikshme, po lëviz në ujërat e bregdetit të Shëngjinit. Pamjet të tilla konstaton çdo ditë përgjatë vijës bregdetare nga rana hedhure deri në kune, por pavarësisht kësaj, mjetet e lundrimit lëvizin larg pushuesve, kjo dhe falsin e lisikës së vendosur të paktën në pjesën e qendrës së plazhit, ku është edhe frekuentimi më i lartë i bregdetit. Pushuesit thonë se pavarësisht lëvizjeve të shpeshta, motorat e ujit nuk kanë qenë shëtesim për ta gjatë këti sezoni turistik, pasi i qëndrojnë larkë bregut. Motorat e ujit një dit, dyën dit e i shofin. Nuk kanë shëtesim? Ja, ata jënë da, që e kuaj dit. Ata dhe trejën dit në ndrojnë ata. Në fëmë dhe dhe këto, në këtë plasë të është të dhe është normalë dhe nuk ka. Ka motorat e ujit? Motorat e ujit e kanë në pisën e kanë në barë. Këto me të këllatën nuk përzirë. Motorat e ujit, a levizin afer? Ja, si këmë po. Mirë, mirë, anë i të po. Jo afer pëshuesve? Po, jo afer pëshuesve. A djenit sigur të jo këtu në Shëngjin? Po, për thminë si dhe mos po. I shef që motorat e ujit të leviz? Po. Keni frikë? Jo. A levizin afer? Jo. A djenit sigur të? Po. Largë është, mirë është, nuk në regull është, në regull është, nuk ka problem. Djeni sigur të ju këtu në Shëngjin? Po, unë që 20 vite vinë Shëngjin, gjithë më në konsumë, sen mu kur shumë ka mungu. Asë këmë posë problem, asë në ka mungu asënd. Po që cem janë, po nuk në pengojnë fare, sa ata janë fund, të atje nuk në pengojnë. Mirë është, nuk ka shumë. Djeni të rëzitë sigur të në Shëngjin ju? Po shumë. Nuk ka shumë levizje. Po, kanë ato lëvizjet e veta që përbojnë në ato në mjena dhe ju. Kështu dhe ofere pushuesve ju. Nuk ka. Duhet që t'ket disiplinim? Po, sigurisht. Duhet pa tjetër. Pa tjetër duhet në pas disiplinim. Një pushues mbeti plagosur rënd pak ditë më parë në zonën e ranës e hedhur në Shëngjin, pasi nga shpedesia humbi kontrollin e motorit të ujit dhe u përplas me një shkëmb. Në lidhje me ngjarjen ka nisur një hetim i hollësishëm, ndërsa janë shtuar kontrollet për zbatueshmërinë e rregullave nga mjetet e lundrimit.